Flasësh për historinë e Kristinës, vërtet është shumë e vështirë. Ishte një rast shumë i dhimbshëm, kur në orën më simore u përgjigj gjyshja. Ishte gjyshja ajo që tha, po, Kristina është këtu. Dhe është një sfilitje shumë e madhe për një fëmijë ti kaloj të gjitha këta. Më mbushën sot më lasërë që e imaginoj gjendin e saj. Është shumë e dhimbshme. Asaj i degradoj në një gjendje që asin nga ne nuk do donë të ta shikonte. Quam Rëzdia Lala, jam 67 vjeqe, jetoj në Elbasan. Jetoj me vajzën time dhe mbesën time. I kam të dyja të pamundura, i kam të dyja të smura. Vrarësje për mua është besa ime që më plagosi tani në fund. Është 19 vjeç. Erdhi direkt nga shkolla, nënë tha s'po ndëgjoj. Ajo ka dy menaloma këtu, ke veshët, ke të dy veshët, kaloi një si paraliz kështu dhe iku dhe folura. Ka një vit që vetëm e të shkrujtur më koni mi ka du buk, du ujt, e madhja është rësuar. Edhe si që ra kështu, hoqi trema tona tre të mbledhura. Kjo është kreta nuk po kërkon gjë për vete, vetëm gocë. Komandora dhe i vete i shërben kësaja. Kristina ka qenë fëmi inteligent, Kristina ka qenë aktiviste, Kristina një mund të pamundrit. Vajza është në vitë parë për mami këtu në Elbasan. Krisi im nuk del, nuk jef shoqe mu, se s'del e lan kambët e la dora, e la goja, vetë mendje në katë freskët. Këto ke feshët kanë marë rritje tani dhe më thanë që duhet një ndërhyrje tjetër, pa tjetër. Vajza rrezikon që të ngelet fare në vend, mos lëvizi hiç, ngelet trunk, mos të ushqehet, mos u operua. Kështu më kanë thënë mjekët. Operacioni duhet bërë sa më shpejt, që të jetë e mundur, sepse rrezikon jetën. Operacioni është shumë i kushtueshëm, se i kushton mbi 20.000 euro, po unë nuk kam mundësit. Shes në i tu flullë aty, marri lekë që të mundë të marri lartë të tyre, të shqehem. Moj nuk du bukë, nuk du qelë, se i thaj durtë. Po një shpe, nuk e mbuloj tot një shërim për Kristinën. Goca ime po hikën jeta, non më vjeqë, ku të më të mundë. Nuk kam një, po kam dy, mus po qaj për gocën time, po për mbesën. Më ka shkatërur komplet, mbesa më ka marrë shpirti, më ka marrë zemrë, mbesa është që shka nuk kam keq më për mua. Jam një nënë e gjymtuar në shpirt, në zemrë, më shkatërur shpirti. Kujtja lo goca të une, mirë se do vëtes, për ku dhe i lonë ty. Më keq më nuk ka. Më ndimoni të shëroj këtë fëmi. Ju lutem të gjithë dhe ku janë e ku si janë. Sa do e mundur për këtë fëmi, të shpëtoj një jetë. Bia do jetën, bia do t'jetoj. Bia ka shumë endra për jetën. Unë si gjyshe si ja realizoj dojtë.